Hajde. Boje, boje. Mimi nuk vi. Mos më nxirr live ataj. Mirë. Rroga salce ke, o rroga. Hajde me të tri. Jam të i bo reklam GoFundMe këta ju të të. Ba reklamatë sa. Ai auto sa iki. Auto Saiti të re, i Auto bëjmë Saiti. reklam. Po, si hajde gjyja ti një pasë, të bëjmë reklam. Çuna të përshkrujes për shtëpi po tak. E, a di çfarë, më qenë se jam të përshëndet çuna të përshkrujes. A do na Ja, jepni, çuna, a do na i na gjorë, jepni, ati a do na Klajdi, jepni një kilo triton A ka falës. fyzi sho. Por se ka pas i sherrë Klajdi. Ja ç'është për me? Ti pas ke ka Hajde këtu. Pas ke ka super. E, ta ai zemrën. E, mos na dini të zero. Nuk nxjerr jo, se di se problemi. Po shok, do na jap një kilo tritol falës. Ta patriot. Se të unë të do të se të torkët. Në fushku. Hajde se hapim ne. Hajde te ura. thot. 2001, faleminderit. O, po, si ta më live për momentin o, është kjo në. Hajde, 23 çik. Pritë se s'ngjoj. Në shtëpi po. Mbyllë Serena, mbyllë. Mbyllë Serena. Mbyllë ikë se të erdhi puna, se të kapën. I dha hajde më shishe. Rëp dhe unë dal me stirone vetëm o tak më shtëpi. Sa e fort jam rëp. Po, që jemi moza. Po, jemi moza në e ka feshtë e Elbasani. Një ka, Po Serena, ikë se na, ikë se na prishe. Oj sa sorry. Ha. Siri po bloka, e mirë. po, të shkë në viqani. Serena s'ngjoj. Kujde pak, kujde pak, ananjojnë. Serena i thotë emrin, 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 ta dal nga njoni aty në njoni tap na Një ka, janë të rëzije, bish. Ah. Qia, rëp, gjure viqani, pe. E pe ka beshtë gjure viqani. Ha, me angjarë në dorë. Ngaj patrop. Lot, qa lot? U bo GoFundMe, po normal se u bo. Po e shok. E, o Klajt, a Ma është jepi çika të, ma se se Klajti, të tregoj. Po e shoh thi. Ato kanë maru, po. Nuk të thirrë me O, fytyrë. Serena, ata dolë me të shisën, asha Po, do Klajt. Ata dolë me të shije, ti. O Klajt, për rëp Po shpishi e sa kputi ishi dy fije thuj, po lej thuj Po, se që na kështu plasi sa e ka ai, dortit. Po Serena, ike Serena. Ol, e kalumi çik shumë kur të kalumi çik atë. Du dhe live i kësaj, dorti. Ik, ik, Mbyllë ik, live, live, po, Serena, asha dhe E? Mbyllë live the. Du dhe Se po i live lekë? Jo, jo, po mbyllë se të na duket live, se s'duket pa lek. Po ta bllokoj mbyllë hape prap. Mbyllë hape prap. Qa boni ju, hajde në Shqipëni ju më tak Tiranë, se s'vini në Tiranë ju. Ju jeni të Qa pak që ka, vini atje ro. Hajde këtu mes Tirane më tak. Hajde Olsi, hajde çifti famshëm. Ik, hajde. Du dhe live në Sirena. bashkë. Olsi, do e bëjmë një djalë tjetër bashkë. Ha, sa Siç ka bërë në orë, si Qa mendimi keni për banditin o tak, drejtën? Bandit është artist. Më është ti artist, ha, Flori. Më është, ha. Që po ke banditin o tak? Na janë luc fare, shok. Hajde. Se i bim binjak bashk, jo si me Olsi. Pse? A, Olsi bë çuna. Olsi bën çuna, unë do i bëj gocë se çun bashk. Një ka. Ose mbyllë se i qira. O, qa i ki morë. Jo, qa zemra. Se iku, i e mbyllë shtash, ta bëjmë live. Hajde. O, Serena. Tu i O, zotë. Sirena. O, Sirena. Si. With you. Ndjeku nga mrapa. Pa qa thu? Sireni me mujtë sonte ata, edhe që top ja hapin vesh vetëm, Po ma shumë në mili live-in e. Po, pa ne, pa ne. Jo, po jo. Ma fote, fote, ata shebe, Se fote. do shahen, amon. O fote më, Ja, fote. shërshëm. O fote më, mora tash e live, fote, çfarë më thonë, fote. Fote më vish. Në qëse tash e live, fote se tha ma kështu live-in, tha. Fote se mos i kam betë disha ma, o vlla. Po ti s'ke qatë ti para milin para 3 ditësh ishe më shok je. Fote se nështë të varë, dhe që i kam betë marak me thonë një gjanë. A jo t'ja është kjo Olc? I shoku tim. Aha. Ku ka hikë ti tani? Nëse merra unë me ta mos u mërzitni ju. E mos na Fute, po jo më shok fute se a shiko gele, më nisa me kofan të shisin gele, po ik. Nga i lert. Iko pa ditë ik të ri pak më orë, pa ditë që të folim pak për kofantin. Ha. Ha, kjo është. Ha, të bisu futa me ty ishi tani sa novin. Të duhet tani më marrë me. Na u deshte i çik Serena se na u rrit live-i. I mos unë i kisha njerëzit, më kisha 2500 veta, ikin njerëzit Ka sa i blloku. kisha. Tek hoxha, faleminderit. Unë i kisha njerëz, më kisha 2000 sa veta më bish. Po si ja bllokun valla më? Si ka mundësi që ja bllokun? Qa i zboni asnjë gjë? Ku t'ja kam blloku? Gosti, faleminderit. Teki, faleminderit. Kjo ma bet pa hiq më për. Ka shang dishta. Për zotë. Amin dhe ti o Gost. Bëni like o çuna, bëni pak like o çuna më për zot. Shpërndani pak live më shok. As një kë GoFondi po 2200 veta më për zot. As një kë GoFondi o çuna. O që po shkoni në GoFondi ju rritë zotin. Shkoni ca veta në GoFondi. A ka ma keq se me pas edhe me pas. 10 euro, 20 euro, si u gjej gjë. Po pren, des, me ambulancë, ka çfarë të bëj? Dhe më boni follow ju, qa s'më keni follow, më boni follow Jo, me katër. faleminderit, për A zot keni. janë. Ju si s'keni mundësi më shku GoFondi, gjuni këtu më bish, e rrit ti madhi zot. Brog, boni ftesë, thot jam banditi. O bandit ti je me vërtet me këtë? Pse ja mbyllën banditin tani? E ke foton e makinës, mos se bllokohet. Po çfarë makina është foto? Hiqe më ta bllokojnë orës edhe ti. Që tani edhe pak mu më hapet ky i imi. Pak më hapet ki imi. Po pse ki që keti nuk është ja ti tonit ki? Ha? Hapet ky averi me 100K. Okej, pra, po gjo pak gjo, ti thu dhe pak hapet ki imi. A gjo në re? Po be. Ky, edhe ky i Pre, imi gjoj është. tani gjoj e kuptimin e re. Se edhe pak hapet ki imi. Po pse ki adresë që ke, nuk e ke të ti tonit ti? Imi ti. Ky i çunit. Ky averi. No, krysh, edhe bësh mirë, të rritë zoti. e bish. Hajde që në 1600 vete më shok. Ore, je klot hurti ti, thot ti? Ah, ti qesh orë me i bo qefin, thot. Të shqip të rëp të orë si ty, edhe kujt ja bo qefin. E i ka një shoku se olë. Të dhe bo qefin mu më shok. Orë si, qështu e ka me gjithë më bish. Këtu e kam averën. Do që jesh më vësë s'kena dal me shajtu. Aja i shajti kur hongi 4 hanxhar, do shaj tani. Ai 4 hanxhar e si rreti ka, pa ditë do bëjë muhabet për qef. S'kam për zotë kanë mi gjurë lule nga gjumë. Mandi, qa bona aver si të kam. Bllokun, thot, banditi. Si ka mundësi me bandit? Po s'duhet me fol anglisht, po ju flisni anglisht, po s'duhet me fol anglisht. O çuna, 1500 veta më shok, as njëni shkruaj te GoFundMe. Nëse keni mundësi. Po shkoni ca veta ke GoFundMe me qifsha e si u gjej. Me qifsha e si u gjej. Si. Ti çova 53 30 20 euro ti kam çu se. Ja, Po po ti legje ma. Ha? Respekt Amerika, të rujtë zoti. Thot njani thot një karë falsët kam që, po ma shoh dhe pidhin e motrës tanë origjinale, ne jemi një me një jemi. Po hy bandit hy se të harrojnë ta, do të me hy. Hasjant, u hasjant. Ku jeni më hasjant? Po çfarë bu shifa, as kena një adresë tjetër, pra ne duhet me po adresë, dy tre adresa. Unë që kam hek set për me hap adresë, hap adresën e madhe se do bish. Boni follow këtë ke kjo adresa e kjo unë, ta kena këtë adresë. Unë më loa se ma blloku, ma blloku një orë këtë muaj na është blloku më pastaj. Asjan të Londrës të përshëndes. O, qjera, psa për më. Edhe mu ma bllokun, tani më hapët, tani edhe për një 20-25 minuta më hapët jo tjetër. Rujt i madhi Zot, e çuna, kush më ka një mua, rujt i madhi Zot, faleminderit shumë. Rujt Zoti o çuna me vërtet, krejt juve që e keni bo si burra. Krejt çto njerëz që më kanë ndihmuar, që kanë ndihmuar për zemër, nuk kanë ndihmuar se se ki hajde me anë telefonit e po të shkem ke filani kënani. Këto njerëz e kanë bë. Po, krejt me zemër e kanë bo, valla. Krejt e kanë bo si burra dhe i falenderojmë të gjithë. 5 euro, 1 euro, 3 euro, 10 euro, 100 euro. I rujt krejt me i madhi Zot. Se nuk e ka bë, do të thonë merr këtë telefon, hajde shkem këtej, hajde shkem anë. Për Zotin, thot, thuj ta tregoj këtë historinë e Mozës. O vllai, e E, thamë, o, to është, mos u merr me to, është, sa më net me bërë se... Bëhe 4500, bëheni 4500 tani shpejt e shpejt edhe do ta tregoj. S'kam adresë, thot banditi. Ka mundë se adresë, s'ta jap se ti do ta marr famën ti, se s'ke për pas famë ma. Deri Tirana. Sa kur ke pa u larë? Që kur ishe me motrën tënde herën e funit, po që u lava dy herë, O këta, mos të rjerë të i shajt, as mos i lexo, as ta që shkojnë negativisht ata. po që u lava më prish fytyra që tu ma keq më shok, se erdha nga spitali dy u lava, lava dhe dje u më prish fytyra ma keq. Po atë kanë vënë ilaç për fytyrën ato? Ma re ilaçi më shok. Po merr prapë. Merre prapë vëlla, mos e le atë ilaçin se ndoshta Kishte më qesh farmaci, se të më bish nuk kishte më shok. Aty ku ishte, qesh... O, sa të shkoj një sms, sa shkoj o vllai. Bosa Zoni. O Bosa Zoni. Hudhni një 20 euro aty ke ke ajo, valla, se e pasën nivelin 20. Po, dhe të tregojmë të bëjmë një bëjmë një bëj që dhe njerëzit se njerëzit duan, nëse kanë mundësi o bish gjuj vetë nuk kanë më thanë atë e shohin GoFundin atë më shohin në mua dhe është e kot që me thon hani hani aman aman. Po të bëjmë ne ma bet. Kjo është më e mirë, do me thonë katër ngjarje, pesë ngjarje deri tani që jam ulur o është. Po kjo është, e, do me thonë shumë e Kjo është më e forta nga këtë ngjarje të Olës. Po, po këtë ngjarje dhe vetë i shansë. Në burg, isha në burg, isha 7-8 vite që s'isha godit një herë. U munun me më hap namin për spion në burg. U ban këtë burgjet bashkë njëri me tjetrin. S'kisha kriju shumë as sermëri në burg, Ols, edhe mënyra vetëm ishte. Më u bo shumë njerëz kundër meje, me hap namin për spion, a kupton? Edhe për mu futë sherr sa ma shumë që të therja njerëz për mu, më mor burg përjetshëm. Se e dishin që ke vetëm ke fjalun të vrisja pastaj. Apo më gjonë Olës? Po, të shoj. U detyrova Olës ser njënë në ser tjetër në transferu për 5 ditë, kam për 25 ditë 5 burgj jam transferu. Për 5 ditë, 5 burgja, kush ka qenë atje e din. Ser njënin në ser tjetrin, deri sa Olës e hoqa këtë njollë. Ama burg ma, do me thënë burg mas burgu, çështje mas çështje, telefon mas telefonit kapur, vujtje mas vujtje, lloj dhime shkalova Olës deri sa Po të them kam dhe kam çuar mirë, kjo s'është si gjë, kështu që më kanë bërë këto masit më ngjarë, kam pas bërë grush njerëzit, e, grush, thatë. Për të madhin Allah. Zgjati Olës, zgjati, zgjati Qa vitesh ke bë burg? Zaki. 2007 deri 2021-shin. 2007? Deri 2021-shin, gënjen. Të vdek nana aty që gënjen. 2010 kam qenë 2010 kam qenë 313. Pra nuk. Edhe ku? Ku ke qenë 2013? Kam qenë 313. 2010. 2013 isha unë 313 më shok. Ku ishe? 2010. 2010. Ah, 2010, ja. Kam net në tresh, në tresh dysh edhe në dysh njësh. Unë kam net tresh njësh kam net. Në 2013 e kam net unë. Kur bëra ngjarjen e therën e fundit burgun e Peqinit në çun atje. Nëse u detyrova është të marrë ma betin është. U detyrova është se a kupton të zije me shumë njerëz, a njeh kartelën, po u detyrova të zije me është me shumë njerëz është sa për me gjetë autori kush e ka ba. Po. E kupton, kush e bani, e bani një kuksian, e bani një burrels, edhe dhe shkodran. Po ti ke qenë në 2003 o brazer, kurse ai brazeri im, ai robi im, ka qenë në Breto orë, ta marrë ma betin orë, ne mos të merr me... Ta marrë ma betin me orë. Kur ka qenë kangu, po s'më intereson edhe... U detyrova orë me bë shok, më shku në 6-7 therje, më shku në rrafe pa fund o bish për me vu emrin. A kupton me drejtu që njerëzit mos më mazën ma emrin me gojë. E me gjithë se kush ishin. E di unë që kam vujt një vit orës, rrif policia mu, rrifun njerëz, rrif policia mu, rrifun njerëz. Për atë zot, e mylla. Më erdhi, më ndodhi një histori tjetër prap në burg. E në gjonë, më gjujtën mu shumë njerëz, më gjujtën mas koke. Yeah, but I don't need to speak English because if you speak English, they will ban me again. Po, në le, a të po ma betosh më për i dhe atër ti. Po, të dëgjoj, ha, fol. Po në gjojnë pra ma betën. A? Biondi, respekt. Qa ke shumë keq si sa avione pik munda, Allah, qa ke? Po jo në gjojnë ma betin më shëkse, të bëni ma betin më dhe në të tregu, si më kanë Asi ishte të fol, ishte të tregu histori, Po, pa. tregon si të penë që e dhonë më burë. Po në gjojë pra, mos Hajde. folni. Tani, më erdhën gjujtën mas koke mua shok, nga futën nga njerëzit më të fortit në burg. Një person komandonte 700 vetë te ai burgu, edhe futi njanin, futi tjetrin e pan se kështu tek e tek s'ja dishin me mu, detyrova, u detyruam këto futën në grup, o, se më gjujtën me hekra, mas koke. Më la për të vdekëre. U kteva pastaj e orë, gënjen, thot, shifsha motrën. Edhe, u detyrova pastaj, u detyrova pastaj i bi atij të fortin në Olës. Ati që komandon të 700 vete i bi atij të fortit pastaj unë. Po, thuj me emra, okej, thuj me emra. Po me emra s'ma ma bytha me thonë drejtën në bish. Okej. A kupton, se më dhamin krahat, po mos të më dhemshin krahat, po tani më dhamin krahat, s'ma ma bytha, se si s'më mbetet as i gjatë rruga tani ashtu. Tani më rrafim shpull, a kupton, dikur më prerë në hanxhar, se e dishi se në, vetëm në hanxhar prehem une, tani mbidhem grushtë se se lyj do të dorë, tani që me ba? Edhe nuk ba, nëse ti nëse një djalë, nëse një është trim, a kupton, edhe e respekton hasmin, nuk kanë edhe mja zanë emrin në shok. Unë po të them si u detyrova, dhe me thanë mu përplas me atë më të fortin. Puta të fortin në shok, a kupton, nisi pastaj rrëmuja, me, nisi me shtetin, a kupton, sepse personi kishte lidhje me shtetin. Nisi loja me shtetin, dëshin me mbyll psikiatri, luftohet me psikiatrin në burgun tani, me Në morën me Shqipëri, shumë. a? Në Shqipëri apo këtu? Në Shqipëri. Sa të ka dora, më kanë prerë në hanxhar. U detyrova pastaj o shok, më qunë, dhe me thanë këto, në mori shteti me mbyllën psikiatrin në Krujë, mu se personat, ka qenë shef policia Imer Hajdari, rahmet ketë dhe më tha mu, tha Klet Kurti, këtë sherrët tha ti mbështesta, këtë ngjarje më tha mu nuk e mbështesta, mu tha, jo për ty, tha mu, jo se jam krah me ato, tha, po Tha ti du të qetë burgun në Krujë, më tha mu, tha, se vetëm atje mund të shpëtësh ti, tha, nga një vrasje, më tha mu tani, që mos të të vrasin në burg. Mbrap zoti po ju rrete, mbrap Allahu. Si desh me të vrarë, me thonë ata. Ti duhet të vdesësh, do shija e motrën tane, unë se do vdes, në prishje sipër të mbijnë frak, mund pjesë motrës tane. Edhe si pa të mabetin, rahmet këtë ka qenë baba të fortit Kodrës. E njof, e njof, e kam pas në burg Genti. E në gjënë? Baba të fortit Shkodrës e gjenë atje në burg Krujës. E ka pas dorën palizume. E në gjënë, më qenë Krujë mu o bish, atje në me majnë ke spitalin Krujë burgut mu për një vit. Po në qoftë se e ke pas në 2010, nuk e pas edhe mu, bërë, se e kam pas edhe unë. A gjënë o bandit? Hmm? Me qenë të i burgu Krujës, dhe atje njof një, dhe me thanë, një fsha njërin, që kisha net në burg tjetër, në take zoti atje ne. Dhe ato e kishin para se me shku unë, e kishin shu informacionet, se qa du të bëjnë kur të arrija unë aty, dhe ki kishte morë informacionet kur di filani këtu mos preket me dorë si u shihet motra. Pas ka mbrojt ai ty, dhe me thonë. Po plaka e më shok, është plaku Shkodrës e vërtet. Plaku Shkodrës me mbrojti mu, nuk dy me zënë emrin, edhe se përmeni këtu unë. Edhe shkova sa gënjen, ju shqipsha motrat ju që gënjen, i vdekt nana kush gënjen, i raft koncerin familje kush gënjen, e vraf zoti, ai që e ditë vërtet edhe nuk thot po. Do majnë karin. Edhe më nisi një rrëmuj me shtetin në shok, më provokoshin policia çdo ditë, pastaj se dënumit nuk ishin që më mbo, se dënumit ishin gjysma gjysma atje, por shteti do që më mboshin panen. Për zoti, po më ka që kisha gjaja të fushkruj, e në nifshin drejtorin, Fati, nifshin Baran Beqën. Jo e vërtetë. Nifshin Baran Beqën, a kupton? Edhe ai ma ka shpëtu jetën mu në shok. Dhe me thanë, Baran Beqë, se nëse Baran Beqë nuk dënifte, ato në me një kam nga me një kam atë që është, kush është ai, kush e dini ju, e dini shumë kush është ai me një kam nga përshkruja, që gjujti mes përshkrujës, bau, bau. Ditën që u mblodhë komisioni për me mbozhin panën në mu, hini ai nga përshkruja, Ma pa punë, prapë. edhe ma shpëtova. Hiku dhe ke ngjare, dhe me thanë, u shputa dhe nga këto njerëz, dhe me thanë, u harru dhe kisi ma bet. Më zërë të hika nga i burg, hika në burg tjetër, ndodhi therja në burg tjetër pastaj, kush e din therja në Peqin, u hap çështja tjetër, 10 deri 20 vjet tjera. U mbyll dhe ajo ne. Shkova në Rrogozhin, më ra 20 motor, 17 motorshqira dhe atje ne. U mbyll dhe ajo, hika në burgun e Fierit, u të dunë me vra në burgun e Fierit pastaj, herën e fundit. E sa? Thika më shok, me vra, me më ekzekutu e bish. A e ke plak në trup? Shpëtova po them, se isha shoqëruar me policë unë. Kush ka qenë në burgun e Fierit që dilja unë? Dilja me 10 policë unë në qarkullim, më shok, kur dilja për takime për kështu në Skype. Bro, 10 policë më merrshin mua, shok. Po çuna, kush ka qenë në burgun e Fierit, i pash kryet e familjes kur që tregoni pak që është e vërtet. E pse na ishin dhe policë me ty? Me mes me të vra ata njerëzit. Ju që se më njihni, edhe ju që thoni gënjen rren, ju vdek nana me kancer ose mos e pashë nanën time që kam 2 vjet. Mos pushka se janë punë me njerëzit më burr. Prit. E. O, o zot. E vërtet është. thot. Sa ke bo gjithsej në Shqipëri? Ha? Sa burg ke bo gjithsej? 15 vjet kam bërë. Në Shqipëri, vetëm në Shqipëri? Po. A 15 Prit, ke? prit, Një sekond, një sekond, një sekond. Kam qenë unë në burgun e Sigur nuk Fierit, del kam llogaria parë me sytë e 15 vjet, mi, po, s'është ti. Vërtet është, o, e kanë majtë, Pushohesh mos bëjnë intrigë. Për një sekond, që që o çuna, tregoni pak burgun e Fierit si kam pas dalë unë o shok. Se ishin atje në tani se du me përmes se bëni meme. A është ko nuk bëhet ma bet me këto bish, të me u, të me u shi familje, këto rob shima nuk e kanë kalu hapin jashtë desë dhe këto rob shima edhe kur dalin, edhe kur dalin ke shtëpi edhe kur kanë një problem të mojnë shokun e fusin gjak, o më të shira. Po unë jam shoku më të fortëve të Shqipërisë, ish shoku më të fortëve të Shqipërisë, o ju vdek nana, ju vdek. Edhe une, asnjëherë, asnjëherë se kam përdor, alo o shoku, hajde më nimo. Ju vdek nana, ju e bëni damin, merrni kushrit e merrni shokët, kurse unë s'mor asnjë u shif sharop në pidh. Mu më jep gjysma e Shqipërisë, nuk kam dhënë provë, do pidh motre. O zi, mi dam, mu. E shiko, nuk bëhet ma bet, hyra të bëni ma bet me njerë familje, unë thash, dhe me tërgu ngjarje që morën rresht, a kupton uljet, po kjo ishte ma e forta. Atëherë për ju dhe njëherë, kapet të meme, Klajt Kurti respekt, për kretë të çuna që thënë gënjen edhe ju rujt zoti motrat e këtyrne edhe ja u shifsha mbrim të pidhit deri sa të ngelin me bar edhe askush mos tjetë përgjegjës tjetë baba me gjendje civile. Thjesht thojnë motrat e këtyre jetojnë me kopila edhe sot e kësaj dite. Me emja radhës. Po ju shifsha motrën, po ku i kaloni do gjërat e mia, oro Po pqima. s'ka çfarë, s'ka gjë me pas me mua shumë. Oro pqima, a shihni forcën time, o pidha motre. Unë hagra thikën në burgun e Peqinit në I kam zemër, po ca vite burgun për spion. Tha doktori, tha, ti do qepesh, tha, o zotri, tha, do qepen pa pena, unë, kështu unë, pa narkozë, Nuk nuk. sha kush më vëlla. E di pse ka ndru bu, edhe ai Gucci 42 burgja që unë. E di pse i ka ndru Olës? Po shmi interesa. O ti, ko, o bandit, mos rritu fol me kunet si ka dru Gucci 42 burqe. Gucci ka qenë problematik tani. Pse o burri dhe atë mohoni të vërtetën që këtë i ka kalu, më shok si e zënë me ta. Pse, unë s'kam qenë me Gucci, s'më rrot ka i fare. I kanë rru burgjet se u gatruka me njerëz, o bro, dhe s'më kanë qatë burg se e rrashin edhe apliku kam ik në burg tjetër. Son tjetër. Po të ta shpjegoj një gjë, po do ishin që o bandit. Do të shpjegoj një gjë. Po normal se do të heket se të hek komanda ma ti se 42 burgje më klajt, nuk të ndrokosh 42 burgje për 6 vjet më kupton. Edhe unë o Klajdo, edhe unë jam rraf me njerëzit në burg, po kanë hik ata nga burgu. Ja, kë. Ore, u kam pas rraf policë, o shok, le, or ti ju keni bë, po nga vrarë dhe policë, o shok, u kam pas Po jo mos me policë nuk e çam me rraf se polici është mbajtës çelsash. Unë ju kam shi motrat me policë me Gjokë, drejtore, o Klajdo. me Po, S'po dini polici gjë ju burgu- për jetën tim, or ti, le që O atë Klajdo, të gjokë. të ka inat Gucci. O Klajdo, gjë vllajin tat. Polici i burgut është mbajtës çelsash. Ai vetëm ban Për çfarë ke çelsa. bë burgu? Ai as Shiva nuk ka motrën fut në tate burg. Me dhunë, Ai as edhe nuk bëra po burg. Ta shiva motrën në pjell, pse si janë Vëllai, dorë langun tamam, o, o. e më dënuan gjykatësit pa dashje. O ti Klajdo, unë vllai jot nuk është se kam bo ka dhe njerëz që kanë kalu edhe më shumë se unë edhe që kam pa gjona që unë si kam pa. Po dhe unë nuk jam i papam. Kam pa dhe unë shumë gjona. A kupton? E kam bo Tani burgje. sepse o Ols, tani ke bën një sekond, tani banditja ka i nat atane, tani Gucci që ka kalu një jetë gjëra të rëna ka kalu. Po çana e pas në Gucci më dha se Gucci e djali i Po, bujtëm. kush po ja mohon o vlla, po kush po ja mohon o vlla, inshallah Po si ka kalon po mu. sot tani ka ndru disi burgje. Gjokë. Gucci është shok. Gjokë, inshallah si, inshallah si kalon mu, vlla, as Gucci, as ti, as unë, as shumë çuna shqiptarë, vlla, me i kalu mu. Se burgu është hall, o Klajdi, nuk është qef. Burgu të bje do ta bosh. Po, për kokë familjen, ço pak më vendi. Edhe sikur gjithë pronit e botës me i pas, jetën e këtyne nuk e du. Okej. Vetë rrisun Unë do të vetë temën, një se po hira të bëj muhabet ju o kë. Unë hira të bëj muhabet o bish, hira të bëj muhabet të tregoni histori këtu muhabet robqim shqiptarësh domethënë, kështu i bie, shi njëri gënjen, njëri thotë "Të muhabet robqirësh domethënë. Po të merresh me këto, i bie që të tregoj muhabetin e këtyre robqirëve, po të fol me burra, di që po të tregoj muhabet burrash. Po leje më vlla çfarë thonë ata gënje s'gënje, po mos u merr me komentet. Pas Më plajt në burrek ke gjyq shumë dy po. Yes, my G. Po, ku janë sot këta të famshëm në TikTok, vlla, ku kush live? Po pra po, nëse zihesh po ti o vllai në burg, në burg vllai njerëzit duhet me kalu mirë, e kupto? Se në burg jam unë hallexhi, është Klajdi hallexhi, krejt janë për burg, për të kalu burgun. Kupto? Normal që të bje me u zonë aty, po Muhabeti është me kalu mirë. Unë kam bo burg në Kosovë. Bo, sherë, sherë. Gjo këtu. Çuna, po sa vetë 100.000 fish të mirë, shtë rrofshim. Shtë rrofshim të vegjël që si kanë hapë sytë një tash, kur bëjnë një sherr marrin shokun dhe familjen e vet dhe fusin në gjak. A kupton kush unë kam kam net kam bajt gjakun gjithmonë kur rriz vet. Sa dje miri së që mirë më shok. Mirë këto pisqirat, ja u shifsha motrë që plas. Kam bo burg në Kosovë, në Shqipëri, në Francë. Në tre vende kam bo burg. Në Kosovë kam kalu burgun kështu. Si me thonë, kam hy tu qesh, kam dalë tu qesh, s'kam prish qef, kam shok, kam miq, kam dyer shumë të hapme. Pa merak. Në Tiranë, në Shqipëri, dy herë kam bo probleme. Me Ajo- të ishim edhe të ri atë ishim 18 Ja vjeç. rrit me stresin, Alfa. Ha? Me stresin, ja rrit. Jo, s'jam rrit me stres. U shaj sa ju shi nanat, motrat, Stresin e kam hanxhar, ja u mbrapa. pres në bidh, ja u pres nanat në hanxhar, ja u shi, Pa të rrët gjesja në një. goj. Ha? Ja u, ose uli kokën pra Pa të smiu, ju gjesja t'jemi një. prem në hanxhar, o ja u shkërë Stresin dhe e kam familjet, ja u rrje nanat, ja u pshurri familjet, 2008. ja u pshurri sedrë dhe burrnin, orë, nuk jo, ore nuk e uli kokën pra si gjë në botën, ore opshima, o do vdes, 20 për zemër, 20 për jap kile kile, Franca i unë ka burgjet Nuk ndryshoj Të Europë, që unë gjatë i skizofrenisë që kalova. Po tani që kanë ardhur trutë e karit dhe trutë e gomarit, tani u shi motrat midis pazarit, o më vdes une, o vdis një ju, o pidh motra, unë nuk kam, nuk keni rrugë dale me mu, motër shqim, global, global, o motër shqirë. Me mu, harronja se unë e uli kokën, Europë qima. Po çuna, ma Globale. rrifni që këtë Klajdin, Allah, ma rrifni që këtë Klajdin. Ma O rrifni më të shqia, glob mu ba, glob mu ba për mu, unë ju shkërdhej familjet, ju dhe, ju shaj, ash, ju dal, ju pres, kash di une. Nuk di une, fsheu këti, fsheu ane, merë këtë e merë atë në telefon. Unë të them, ju ushi motrat Ka vetë. në origjinë, më burë, si i shive ro. Ka e më burë, ka në origjinë. Rrifni Klajdin për herë dyja vera. Mos ka lënë origjinë, o Klajt. Po po më qajnë kare në shok. Po, Unë jera të bëni ma bet si njerëzit, a kuptojnë 1700 vetë të pat, bëni ma bet si njerëzit, dalin 50 pidh motra, apo 150 rrofë shira, a kupton? Go people, Edhe go. më prishin historinë. Go people, go. Qanë të 500 pikë, go people, go. I kam pa ditë, Olci, Ha. Hika. Ku do Pse? Po Hika se ta mbyll një lave, se ka herë të ushton këtë. Ky tipi mërzitet me vetën ika. Hika se të mirë shi motra tine, të mbyll live veri Po ka. ti mos u merr me ta më valla, pse do më marr me ta ti e bish? Prit që më bëke komentet, ju shi motra të më prit. Pa ke e bish ti më Shima muti, ju shkërdhefsha tezët. Urt, si shima. Shh. Reisit pi dha motrë dhe një. Pushoni. Falni ju njerëz, ju rujtë zoti, ju qeni tamam. Gjithsha motrën, unë edhe Olci, pra, pjetrapsh. Fali pak sa të largon këto, këto birat e kurve, këto çunat e mamit që e shesin qumsht. U hap live o, o brother. A do më me të mundje me të këput? A? O çuna, ju që jeni këtu. A bëm tek loj o, o bandit, a bëm tek loj me, me një këshune, me një... Qa qut kjo më bish? Me i luan? Që dasha? Ha. Ha? S'kam si me ta mësues tash. Pse s'ke si me mësu? S'kam si me ta mësues tash. Pse? Po se s'kam ditë të këtu. Ha? Kështu kartë më shumë, kështu GoFundere. Po me të mujtë. Do ta shoh unë. Okej, unë mo mund do të qe 10.000 pikë për qef, se a di se si merret do të qe 10.000 pikë për qef. A dalim me prit pak? Unë s'dua se gjanë nga të. Okej, a dalim? Që sa aktiv je me marrë leonin, vdeksh. A dalim apo jo? Priti se kontrol, se pa më dhunë orë. O shok. A dalim? Bllokoja njëri zanin, lol. Ha? Qa? Bllokoja njëri telefon zanin. Po. A dalim mëre? Po që lozëm që shtu na? Jo, jo, që shtu s'kemi si me los, jo birë. Me i fort. Ishi Bo, mi, tek lojnë e dy e bën. Pa lozëm, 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 lozëm atë vëllë me dënimi, lozëm jo një po, 5-6 lojë. Jo, jo, me Luan, nuk los me dënim unë o birë. Luan, do s'do. Po me, me pikë. Ha? Po pa me pikë. Okej, hajde, pra bëm tek lojë 10.000 pikë e bëm. Po, ulë ku e lem, ku ta lem? Po, Po që shka ju ikni ju, hajde pra. Po ju mos e lim tresh, është kush ka pikë ma shumë për një dy, po birë. A lim treshe, ma bukur. Po, pra, po Lim s'ku si kemi si orë që ti ashtu, në po. dy kemi, o shok. Po nuk luhet alë që shtu, se del dyshe dyshe. Hiqe orë që janë, më një live orë. Ose Po po, ma të pikët ju o shok. po, po, hajde lim gjithë tek e tek solo, kush ka më shumë pak pikë, ka me majtë dënimin. Po jo me t'ja adresë orë, se më sa delon që ti me t'ja adresë orë, po më dhe një në Po orë. pa në shtëpi as rri këtu se më duhesh i loj. Ore gjithë tek Orë, e po tek. më dhe një në adresë orë. Priti sekond. Po i ta më dhe në adresë orë, si më shok, unë shkëm me t'ja Ore pa në adresë orë. shtëpi as më shumë pak shtë vëlla. Mos mos. O çuna, ju që jeni këtu ke kjo unë, hajde ni këte. Se boll na jetë. Shife tani si cili na bën i fundit i shoh pikë të parit. A është sa i fort jam. Am gjoni. Si do ta bëjmë? Po ndatë që ikni u lozni, bojeni i loj veç. Po i ta bëmi tek lojë o orë që në erdhë. Po, e prit se iki unë. Ha, rri aty, po mos e hik nga live, sa të bëm tek lojë. Ti do më mund 10000 pikë se s'bën ti mu. Hajde, hape. Kam i dyshin nesër pikët. Jo, jo, mos e hap lojën. Jo, jo, tani, direkt. Po si kam pikë tani pa direkt. apo? Lek, në GoFund, qoj. Dhe shka shkon në vdek shumë apo pa. Okej, 300 euro ke cash lojën, pra, 300 euro ke. Po shumë euro mos ti je shumë i shtrenjtë. u. 300 euro buluan, jo shok, kash buluani më, Jo, jo, ata 453. 10000 pikë o vëlla. Okej, 10.000 pik, 10.000 pik bën 200 pound bën. 100 pound bajnë. Okej, 20.000 pra. Okej, hajde, hajde, ta bëjmë 10.000 pik. Petra loj ta bëjmë 10.000 pik. Hajde. O çuna. Krejt lajka, krejt lajka, krejt lajka, krejt lajka, krejt lajka, krejt lajka, Hajde, krejt pa. lajka, krejt mos më leni veç pa ujë mos më leni, veç me pa ujë mos më leni, veç mos me pa ujë mos më leni. Pa shkokën e familjes veç mos me pa ujë mos O më leni. çuna, vetëm like o çuna. Pa lezë me pa ujë ç'është më bu, na e shohim për çfarë, po jam na mujt kën lojë se s'bon. Do me thonë janë tre lojë, nëse hup ki tre lojë rresht, unë i mor 300 pound cash ti shok. Ka motrën pjesë, shtynë më bu këtë. Ha John. O çuna vetëm lajka ju lutem, ju lutem. Nëse i mor tre lojë unë rresht, unë i mor 300 pound. Ha John o bandit. Vetëm lajka, vetëm lajka, vetëm lajka. Po, O pra, vlla, kemi nëse tre në fiton tre. ti, nëse fiton ti kam dëgjuar 100 pound ty nga fond. Ore, dhe bëjmë tre, një lojë 100, një lojë 100, kemi tre lojë. Po marrim parën e bish, ta shohim se po të dalim. Ndoshta Okej, po ne po them, unë kemi tre lojë, po them. Tre lojë shmyllet. Hesapi. O çuna, ju lutem, shkret bash vetëm like-a vëlla, vetëm like-a. Kam O çuna, hajde pak të marrim 300 pound, të marrim tre lojë këti 300 pound o çuna. Ke GoFundMe, se kështu do e bëjmë GoFundMe në bish, se nuk ka mënyrë tjetër, o shok. Jo. Si Gjinika je, Gjinika, ai ka qenë kardar i vërtet. O, jo. O, çuna, po jeni 1700 veta, a është like të bani më shok? Po kishë shku 6000 pikë, një shku, kishë shku 5000 pikë, kishë shku veç me 3 pikë shëre. Ha, gjone çuna. Aha, mori prapë. I gjuni shoki vetja e ti më bëri ka shkua i mënërë. Hajde më çuna, 1600 vetë më bish, asë jeni s'bëni like o çuna. Nga shpenza jo, jo, abi. 1.6. O çuna, 1.6 dhe 1000 like më shoku ash shjera pas tre pishës dalin në bish. E more ka një... Gjini, faleminderit, Gys, Gjini. Hajde o çuna, se na e mori o çuna. Po qaj gjuni kot me qakesh më shok ai. Ai e ka fitu, o fish. Like, like, o çuna, më. Bëni veç like, më, po kishë shku 3000 like, më kishë shku veç shumë, më bish. Ai ka shku 3000 me gift, e vetëm 3000 kishë shku vetëm me like, në më bish. Hajde, ja morëm, a doni më ndihmu me përcu GoFundMe, më shok. Hajde, rritë të madhi zot, gjithë nga pak. S'ka asë. Hiku a hiku. Asnjë s'ka, më, rëpt asnjë s'ka. Normal se kopqan. Ku Në vënes. R R R R. 1-0, hajde. E shemër është lejt. O Klajt, e ke kuptu se ky është lojës. 1-0, më shok, s'ka problem, më për. Mbylle, mbylle, hape, e kape vones e bëruj, hajde. Ta kam buku zanin, o për me lojën, o shok, ta kam mbyll zanin. Ma kam gjë, a elma e gjujt, jo? Ur ti, e kemi, jam të gjatë si e kemi shta, a je burrë, o bandit? Po, si e dhe me pas, po. Ta kloj me nërë familje, shta e kemi o shok, o mja 300 euro, Ose unë nuk të kërkoj ndihmë as Ko fantasi gjë, s'më ka si gjë bësh më. Hajde. Okej. Shqepo, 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 shqepo. Hajde. Hajde o çuna, gjithë bashkë o çuna. I ka pikë false, po jo më qa false i ka pikë të bërë. A me adresë private shok. Kush, kush, adresë private është e? A e sha adresë private se janë njerëz më bush, njerëz si më ndjekun mu çdo ditë më klajt. Po, qa një se djekë si kjo është adresa tjetër kuj më shok, numër adresë me nivel 33. Njerëz do thonë, rob të motra dhe unë i du njerëzit. Po gjeni pak më vëmendje çuna. Gjeni pak kështu. Është njëri aty në Elman, buxhet ai. Në fund, ai 80.000 pikë që ja zhuo, ose 15.000 pikë që ja zhuo. Shihni në sekondat e fundit, sa i zhu në sekondat e fundit. Ose snajperist në sekondat e fundit, po tek loja është e fundit të çuna, ju kërkoj shumë ndjes, që po ju bezdis, ju kërkoj shumë ndjes që s'po du që të hupni. Jo, jo, Almaja, po iku se mre me të Almaja. Ose 30k i gju, thot, i këtë sigurt. A ka fitu kush dorez pare? Pik false. A s'ka po punë ka dorez? Pik false, o bandit. Pa zire personi që ka gjytë pikët o bandit. Bëj foto. A duken pikët? Bëj foto pikëve. A ka kush dorez? O vlla, pse s'ka na del në X2 në X3? Bëj foto pikëve o bandit. O, s'ka mërë be, se ka gjytë në privat dje në djali, u s'do famë më përse. A është privat. Jo, ore, bëj, nuk po them ati, ore, bëj foto pikëve, po them sa pikere. O vlla, po fitova me çu ishin pan në ka fondrë. San tjetër. Ke 300 po fitove, oshe ke 100. O vlla, tha ka 10000 pikë për lojë më burr. Po e ke 300 thash, o për tek lojë, thash, e ke 300, o bir tash, ose unë nuk do të futem, nuk do bësh me gofandi fare ti thash. Po ta mora unë, ti ke 300 o shok thash. Oke, e pranove ti o bir. Për zotin. Davari korë në bërshia, po ti tha tre, dy, ku Jo, tre jo, thash 300 këtë lojë, thash, o bir tash e ke. Dakor? Okej, okay, ishte pa ta mendën të loja, dak, shi jam motur. Okej, hestani më bo kohë gjazma, se e ke morë prapë, se s'ka asnjë këtu. O ere se e ke Elman, mos bë kot aty se gjuha aty Elman. Qarë, po se gjyll maj tani, se du të gjymë 15-20.000 pikë, të gjyll maj 40.000 pikë, o shok. Shqipe rap të birë, që almaja, a për mu punon o birë? Unë të shoh për shef të Elmanit, so nuk e shamë më shamë më fiksu mas më aty, të gjuhë valla kundra. Po të rëp të motra një pasha të shoh kështu më burse ke fitu thuj Elmanit, pasi e fiksu me mujt thuj. Më di që të me gjynë në pikë të fund ajo bish, se më e kuptova. Po, çfarë dhe fitimi ka? S'po marr vesh. Ik se qiva je tik se qiva fisin, kanë atë të çamune. E qi fshat motor më pjedik, dil nga këtu. Po jo as lulës do las dorez, as një gjanë qia motrën. e. As dorez, as njani, as një gjanë, që të bëj, më maja... Ma çuna. Në qëse se shifni, shifni në sekondat e fundit. Në sekondat e fundit, në qëse se i gjujnë, i gjujnë në sekondat e fundit, e keni sigur. Në kof, në qëse ka kush dorez, në qëse ka kush dorez, ta gjujnë dorezën në qëtash. Aureli, Në qëse ka kush dorez, ta gjujnë dorezën. faleminderit. Në qëse ka kush dorez, Jo çuna, është a O çuna, çuna, në qëse bëj ka kush gjithë bashkë moro çuna, se e ka me 300 pound o çuna. A tek loj loja fundit o. O Sam, në qëse mundesh me na Mos me na- gjuni lule dorez o çuna, mos gjuni lule dorez o çuna, se nuk e kap. Që gjest, se nuk ka problem me fitu kush fito. Nuk e kap dorezën o çuna. Nuk ka problem kush fito, kush fito. Si Po gjuni lule këto. Po mos gjuni lule mos se se kap o shok. 10 sekondat e fundit krejt bashk. 10 sekondat e fundit krejt bashk. Kanë me gjytë forcë janë edhe në dorez. 10 sekondat e fundit krejt bashk. Krejt bashk, krejt bashk, krejt bashk, krejt bashk, krejt bashk, krejt bashk, futani krejt bashk, edhe krejt bashk, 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 krejt bashk. Ja hong shas. Hika hik hik ka fitu pa ti mos i le gofon ti hik qa ka fitu. Po për mos Hik ka fitu o bish. Po e ka këto më të shira gjujnë lule. Po e ka të shqip shara, u tha mos gjuni lule mos e prishë dorezën. Qifsha familjen, qifsha ropqina bëni prej nati, klisha kurve. Ta futi. Për shumë u sot i lego thonë, qa u, s'kum hup gjanë në bish. Ta futi, thot, qa hupa unë, a hupa... 500 e be tani. Dy ke Bobi. S'ke, ke fitu. Po pse i ka live vëlla ashtu? Po ke fitu më shok, s'ke për të lego thonë ti më shok, qa lidhe ka? Po Shne. ke po pse i kisha ashtu? Ure për ika se që e këto më të qenë. Gjoj lule dorezë, është prisën dorezë në bish. Po ke më s'ke pse i kisha ashtu më pse për shef i kalozë më bish. Unë të shej prapa bish ndër, po s'ke pse i kisha ashtu më. Jo më vlla, po jo më shok se bëjnë bëjnë dorezë shok. I qenë lule në dorezë për me prish dorezë në shok. Në dorezë kishe fitu në edaj. Po shkova 20.000 pikë o Klajt. Oke, po ja prish tjetë dorezë më shok. Shkoj 20 gjujnë janë 1000, gjujnë tjetë 1000, shashe në vlla, gjoj se kanë 4000 pikë gjujnë, 5000 pikë gjujnë, 25000 pikë janë në shok, në dorezë. Po tani ti duhet me kuptu se unë nuk njerëz më suportojnë shumë. Se vërtet, do me bo me 500 tani. Ke byth. Po në gjë pak o Klajt. A ke byth? Ora, unë s'du me të marrë lekë o bish, se A ke byth me bo me 500? Ka lezet ma, unë e bëj edhe me 10.000 o bish. Oke, hape 500. Po le më hapë prit hape 500. Jo, ja, po je burr leva se dola, ika, shnet, ciao. O, maj, o, dhe mos i jep gojë, se mos prit presin njerëz të thënë ti okej. Po jo. 500 e ke. Nuk ka pas njerëz, mos du me njerëz në sedër o bish. Okej, mo shok, dhe të thënë dhe njëherë. 500 e ke, hape pa llafe njerëz është shok. Hape. Nuk e bëj me 500. 300 e ti ku ishe? Ishin e bëjmë për shef me të shohë. Jo, jo, shnet, hika. Kalash mirë vëlla. Ciao. Qa këto rëpshima ju ik trun, jo më të shqira. Ju rrini të bo prej nati. O mirë. Jam Am gjon re. Am gjon? të të ngjoj jam. Po qa ishe të fjalë që the spion shparë, se dhe mu Po. më the spion? Jo bro, nuk mirëna me grupa që folin, nuk jam me, nuk mirëna me njerëz që folin. Ore, po të bëj një pyetje tash, edhe me mua e kishe spion, po të bëj pyetje. re. Ha, si the? A dhe mu ishe të më thanë, ishe të më thanë shparë që jemi grupi spionave. O bish, shko, o bro, s'mirëna me njerëz që folin, o bro. Njerëz që, njerëz që edhe e menojnë denoncimin në tru, që e menojnë në tru, unë s'kam, s'kam që me lyp me to. Rëp ti të fol gabim, a me të vërtet e ke? O bro, që, ama, unë jam të ta thonë që menoj unë, o që unë, si person. Qa e të mënu ti, o? Qa e të mënu ti, o mirë? O mirë, po mos pi qum kështu mirë kurse ma do të mirë. Se pastaj del nesër thu gjëna tjerë, o mirë. Jo, më bro, është te të fol gabim. Jo të fol ti gabim më shok, a kupton se drejt dje që është e këshune, tani sot the një gjë. Ke që ke me banditi, thuja banditit më shok. Ti mos ma thuj mu më shok, kur janë, ti si the krejt si grup, ti ofendove dhe Olsi në bish. Po dera sot do e jeni të fol për denoncime, gjona, kë në rreth. Olsi se Olsi, Olsi, se ore ti ofendove Olsi, Olsi s'ka folë për denoncime, Olsi ka thënë bleni mos e ma me shumë punë. O bro, o bro, e, o egër, ju folni për denoncime, budalliqe. Që po e ke, këtë thuja spion ti në sy, o shok, nuk ke pse me... O shok, s'ki nevoj pse më fut me njerëz. Në rrethin tem nuk diskutojmë denoncimet. Ju folni për denoncime, gjona. Po, prap si prap, o bro, rob të shpis ju dhash boll ko, ju dhash boll ko, e rob të shpis, unë vet, ja u tham, jam kallxu, jam, kam dal djali keq rob se ju kam dhënë ko më fol. Rob. Bish, ky pas ka pi drogë, ky si ka thot me në familja bish. Po Ka pi qumsh, ka pi qumsh sonde, jo drogë. Ka pi qumsh blete. Ja tha buzët. Idhi u Emilit, idhi. Po si ka mundësi o shok se ju jeni në shtëpi. o. Rrini pak bashkë, rrini se jeni shok ju në vete. Rrini pak bashkë, se jeni shok në vete ju. Rrini pak bashkë.